Javët e fundit kryeministri ju ka sulmuar vazhdueshëm si ju ashtu edhe lëvizjen tuaj në përgjithësi. A mendoni se aleanca juaj me fraksionin e tij brenda Partisë për Drejtësi dhe Zhvillim po shkon kësaj drejt një fundi? Nëse mund të bëhet fjalë për një aleancë, ajo ka qenë rreth vlerave themelore të demokracisë, të drejtave dhe lirive universale të njerëzit, e asnjëherë si parti apo kandidat politik. Në referendumin kushtetues të mbajtur në vitin 2010, unë u shpreha se nëse këto reforma demokratike, të cilat ishin në një drejtim me kërkesat e Bashkimit Evropian për anëtarësim, do të ishin kërkuar për Partisë Republikane Popullore, unë prapë do të kisha përkrahur. Një rreth i gjerë njerëzish në Turqi, përfshi këtu edhe vullnetarë televizjes, mbështetën Partinë për Drejtësi dhe Zhvillim në ndërmarrjen e këtyre reformave demokratizuese, të cilat do të jepnin fund tutelës ushtarake mbi politikën, duke e çuar kësaj Turqinë drejt procesit të pranimit në Bashkimin Evropian. Ne përherë kemi mbështetur atë që kemi besuar se ka qenë më e drejta, duke qëndruar një për një parimeve demokratike. Po ashtu kemi kritikuar që kemi parë se të gabuar, apo që binte ndesh me ato parime. As vlerat dhe as qëndrimet tona nuk kanë ndryshuar në këtë drejtim. Ne do të vazhdojmë të jemi avokat të demokracisë. Dhe nëse edhe qëndrimet apo veprimet e aktorëve politik në vend do të jenë të pandryshueshme nga çka kanë qenë deri më tani, kjo është diçka që u takon ta vendosë popullit turk dhe vëzhguesit e paanshëm. Ju keni pasur një aleancë të shëndetshme për pothuajse një dekadë me zotin Erdogan. Cili ka qenë çasti që ju ka bërë të ndiheni më keq gjatë drejtimit të tij? Më duhet të qartësoj edhe një herë, nëse mund të bëhet fjalë për ndofar aleance, ato kanë qenë thjesht të bazuar në parime dhe vlera. Për gjatë periudhës së qeverisjes së Partisë për Drejtësi dhe Zhvillim, ne i përkrahëm reformat demokratizuese dhe i kritikuam duke ju kundërvënë të gjitha veprimeve antidemokratike. Për shembull, në vitin 2005 ne kundërshtuam draftligjin e antiterrorit, i cili i përkufizonte krime terroriste mjaft gjerësisht dhe rrezikonte dëmtimin e shumë lirive. Për gjatë periudhës 2003-2010, kurba e përgjithshme e ecurisë ishte drejt reformave demokratike dhe ishte një spektër tejet i gjerë njerëzish të popullit turk, të cilët i mbështeten ato plotësisht. Kjo u vure qartë në referendumin kushtetues të vitit 2010, i cili mori aprovim me 58% të votave. Edhe ç'është e vërteta, Turqia ka bërë një progres të ndjeshëm si në rrafshin ekonomik, ashtu edhe për sa i përket demokracisë në këto 15 vitet e fundit. Ne do të donim shumë që këto reforma demokratike të vazhdonin edhe më tej. Shumë prej njerëzve që i mbështetën amendamentet kushtetuese në 2010 me frazat mirë por nuk është e mjaftueshme, janë të shqetësuar se në 2 vitet e fundit ky progres në demokraci është duke u kthyer krejt në anë të kundërt. Një kushtetutë e re, demokratike dhe e hartuar në mënyrë civile, do të konsolidonte përfitimet demokratike dhe do të ankoronte Turqinë pranë vlerave demokratike të BE-s. Cili është reagimi juaj kërshi lëvizjeve që kryeministri ka bërë për të spastruar instancat drejtuese të forcave të policisë së shtetit? Nëse anëtarët e forcave të policisë apo të ndonjë institucioni shtetëror kanë thyer ligjet a rregullat e shtetit dhe të vetë institucioneve të tyre, askush nuk mund të dalë në mbrojtje e veprimeve të tyre. Përkundrazi, ata duhen drejtuar ka hetimi ligjor dhe institucional. Mirpo, nëse ata nuk kanë ndërmarrë kurfar veprimi ilegal, duke mos thyer asnjërin për rregullave të institucionit ku punojnë, dhe po kthehen kësaj në profile vetëm se në bazë të botkuptimit apo pëlqimeve të tyre të drejtuar ka një trajtim diskriminues, atëherë asnjë trajtim i këtill nuk mund të justifikohet me demokracinë, rregullat ligjore apo të drejtat universale të njerëzit. Pezullimet apo spastrimet e bazuara në ideologji, simpati apo botkuptim individual kanë qenë një praktikë së shkuarës, për të cilën partia që ndodhet sot në drejtim që e zotuar të jepte fund në fushatën elektorale përpara se të vinte në qeveri. Është paksa ironike që po ato forcat të policisë dhe gjyqësorit që u duartrohitën si heronj vetëm pak muaj më parë, janë sot në mes të dimrit, duke u pushuar nga puna pa ju kryer as hetimi më i vogël. Cila është arsyeja që lëvizja juaj i inkurajoi studentët e saj të zgjidhin pikërisht një karrierë në polici apo në sistemin gjyqësor? Pikë parë le të ndreqim edhe një herë premisën kryesore të pyetjes suaj. Unë mund të flas vetëm për veten time, e cila i që adresuar publikut turk në përgjithësi. Unë jam një njeri që ka besuar për herë se edukimi është rruga më e mirë për të zhvilluar individët, të cilët mund të ndërtojnë një shoqëri të shëndetshme nesër. Çdo problem shoqëror e ka zanafillën të individi dhe mund të zgjidhet vetëm për një kohë të gjatë mbi vetë individin. Zgjidhjet që mund të jepen në nivel sistemi, institucional apo policor janë të destinuara për të dalë të pafrytshme, kur individi ngelet janë shkaluar. Andaj prirja ime kryesore ka qenë për herë edukimi. Kjo është arsyeja kryesore pse shumë njerëz të cilët qenë në një mendje me idetë e mia u përgatitën dhe bën të mundur ngritjen e një shumëllojshmërie institucionesh arsimore, duke filluar që nga konviktet, qendrat e kurseve përgatitore, deri te shkollat jo publike dhe qendrat e akomodimit të studentëve. Të gjitha këto institucione ndërtuan një segment më të gjerë mundësish arsimimi cilësor për një rreth më të gjerë shoqëror, të cilat ishin në fakt të hapura vetëm për një rreth më të ngushtë të privilegjuarish. Unë për herë kam qenë nxitës që populli turk të përfaqësohej prej të gjitha shtresave të shoqërisë dhe në të gjitha institucionet e vendit, pasi është e rëndësishme që këto institucione të pasqyrojnë diversitetin e shoqërisë, veçse për zgjedhjet e bëra prej studentëve dhe prindërve të tyre kanë marrë trajt prej më shumë faktorësh.
siç kanë qenë mundësitë e punësimit apo mundësitë e arritshme pas shkollimit në disiplinat përgjegjëse. Nuk jam plotësisht i sigurt se sa ndikuese ka qenë pikpamja ime si faktor përzgjedhës për këtyre familjeve. Por me gjithë ato institucione që janë ngritur për vullnetarëve të kësaj lëvizje, nuk kam asnjë dieni të saktë mbi përzgjedhjet e karrierës së mbarë studentëve të tyre. Mirëpërkret përkundër asaj që mund të mendoni ju, për ata studentë që mendojnë të bëjnë karrierë në fushat që ju përmendët, historikisht shkollimi për këtyre institucioneve ka qenë një arsye diskriminimi. Qeveria ka bërë të ditur se do të rishikojë edhe një herë gjykimet e saj në lidhje me ushtarakët e akuzuar për organizimin e grushtit të shtetit. A shqetësoheni se ata mund të jenë duke krijuar një aleancë të re kundër ndjekësve tuaj? Cila është strategjia juaj për ta kundërshtuar diçka të tillë? Rigjykimi në drejtën e provave të reja apo demonstrimi pa rregullsive në procedurat ligjore të gjykimit është një drejtë universale e njerëzit. Nëse kemi të bëjmë me prova të reja ose nëse është vënë re se ndonjëra prej procedurave ligjore të ndjekura është e mangët, atëherë rigjykimi kthehet në një të drejtë ligjore të tyre. Askush nuk dëshiron që një i pafajshëm të dënohet padrejtësisht. Sidoqoftë, nëse qëllimi është shfuqizimi i plotë i verdikteve të 1000 e kusur gjyqeve, atëherë një lëvizje e këtillë do të minonte krejt besueshmërinë e sistemit të drejtësisë, duke i kthyer me kokë poshtë të gjitha frytet demokratike të arritura gjërm tani. Do të ishte tetë e vështirë të shpjegohej një lëvizje e këtillë 58% të popullit turk, të cilët përkrahen amendamentet kushtetuese në 2010-ën, të cilat ishin ato që bën të mundur gjykimin e këtyre organizatorëve të grushtit të shtetit në gjykatat civile të vendit për herë të parë në historinë e Turqisë. Ajo do të ishte gjithashtu paraqitje ironike, se si liderët e tanishëm të qeverisë i përdorën këto gjyqe për vite me radhë si triumf i demokracisë, duke i duartokitur me gjuhën e tyre të gjithë prokurorët dhe gjyqtarët që morën pjesë në proces. Këto gjithashtu kanë qenë raporte të liderëve politik për arritjen në vënien e lidershipit ushtarak në autoritetin e pushtetit civil. Retorika me të cilën janë duke u zhvlerësuar këto gjyqe, duke ju atribuar një grupi të caktuar brenda sistemit të drejtësisë, paraqet një kontrast të plotë me retorikën e liderëve politik përgjatë 10 viteve të qeverisjes. Këtu mund të vërehet gjithashtu edhe një përbërës mungesë sinqeriteti, kur drejtori i shërbimit inteligjent turk, që e kontaktuar për një prokurori për të pyetur nëse kishte oficerë të shërbimit të lidhur me akte terroriste të Bashkimit të Popujve Kurd, Partisë Punëtore Kurde, qeveria kaloi menjëherë një ligj, i cili parashikonte aprovimin e kryeministrit për të hetuar drejtorin e shërbimit inteligjent. Kur partia e qeverisë kishte një fuqi të tillë në dorë, ata nuk e kaluan një ligj të ngjashëm për t'i ofruar të njëjtën mbrojtje edhe shefit të shtapit të përgjithshëm apo komandantëve të ushtrisë. Kjo paqëndrueshmëri është tregues se retorika e tashme e rigjykimit është më tepër e motivuar politikisht sesa një dëshirë për drejtësi ndaj ushtarakëve të gjykuar. Nëse është e implementuar, atëherë një lëvizje e këtillë do të ishte një rënim i të gjitha reformave demokratike të ndërmarra përgjatë dekadave të fundit. Ajo do të ishte një kthesë dramatike e përpjekjeve për të zhvendosur tutelën ushtarake me institucione demokratike. Në historinë e Turqisë janë rrëzuar plot 4 qeveri të zgjedhura me anë grushte shteti, të organizuar prej forcave ushtarake vetëm përgjatë një gjysmë shekulli. Qeveria ka vënë në shënjestër një sër biznesesh, duke filluar që nga Koçë dhe Doğan, duke i fshikulluar ato me anë taksash të forta, kur qëndrimi i tyre politik ra në kundërshtim me zotin Erdogan. A e shihni këtë si një rrezik për të gjitha bizneset e drejtuar për ndjekësve të lëvizjes së shërbimit, për sa i përket veprimeve të bëra gjatë kohëve të fundit? Për raportimeve të ndryshme të lajmeve, po mësoj se ajo të cilës ju referuat pak më parë nuk është më një rrezik. Grupi Koza, Istiqbal dhe Bank Asia u vunë në shënjestër me forma të ndryshme inspektimi, taksash, gjobash, pezullime lejesh dhe sa prerjet pa parashikuara fondesh, të cilat i pasoi një fushat negative kundër bankës për disa organesh mediatike, të cilat njihen se janë afër partisë qeverisëse. Presidenti Gül është parë më shumë si një lider moderues, i cili mund të cilë të afër përfaqësues të ndryshëm politik, nga konservatorët tek liberalët, duke përfshirë këtu edhe lëvizjen. A do të mbështetni ju një parti për drejtësi dhe zhvillim të drejtuar për zotit Gül si kryeministër, apo ju mendoni se ai do të ishte shumë më mirë për vendin si president? A shihni tek zoti Gül një dëgjues më të afërt duke krahasuar atë me kryeministin Erdogan? Ne jemi përpjekur gjithnjë që të mbajmë marrëdhëniet më të afërta me të gjitha partitë politike. Si një lëvizje shoqërisë civile, ne kurrë nuk kemi mbrojtur mbështetjen ndonjë partie apo ndonjë kandidati politik. Nëse ka prej vullnetarëve të kësaj lëvizjeje që i kanë parë disa kandidat apo partinë e tyre si më të afërt me vlerat dhe besimin e tyre, atëherë kjo ka qenë një mbështetje e kryer me vullnetin e tyre të lirë. Zoti Gül është presidenti ynë. Nuk do të ishte as pak e drejtë që ne të ngrihemi sot e të spekulojmë skenare të ndryshëm në emër të tij. Shumë prej mbështetësve tuaj në media janë treguar të jetë pozitiv për sa i përket drejtuesve të Partisë Republikane të Popullit. A mendoni se do të ishte e mundur një aleancë mes lëvizjes së shërbimit dhe kësaj partie në zgjedhjet e ardhshme? Po e përsëris edhe një herë, ne nuk kemi formuar asnjëherë aleancë për të qenë partner me ndonjë parti politike apo kandidat të saj. Mbështetja apo kritika jon ka qenë për herë rreth vlerash apo parimesh të caktuara. E po ashtu edhe në të ardhmen nuk do të ketë një të tillë. Si aktor të shoqërisë civile, për ne është një detyrim që të jemi të hapur ndaj gjithkujt në shoqëri dhe vlerat që ne respektojmë
temi janë të qarta: demokracia, liritë dhe të drejtat universale të njerëzit, qeverisja transparente dhe e përgjithshme janë disa syresh. Kur të vinë mundësitë, atëherë vullnetarët e lëvizjes, si të gjithë qytetarët e tjerë të vendit, do të bëjnë zgjedhjen të bazuar në vlerat e tyre. Dhe është e natyrshme që njerëzit të bëjnë zgjedhjen e tyre sipas vlerave të përbashkëta, që bartë me radhë të caktuara